Ore. Nga i dini këto gjëra kaq mirë të më? Këto gjëra i ka thënë kryetari... Se po flisë me kompetencë që unë su kam parë njerë në Akademinë e Shkencave. Nuk më keni parë jo, sepse unë dalë të flasë në baste, pra ndaj, nuk ju kam parë gjithmonë. Pra, dhe ligjin se këne lezuar fare, ligji për Akademinë e Shkencave i ka gjitha këto gjëra që thoni ju që nuk i ka. Dhe në qovë se ju e ka të ndisë... Që tri projektet madhore do i bëjnë studiuesit? A zonjë u shkeni. Ju një para punës dhe të mësoni të flisë një akademik. Edhe me njeri, po ju apë këtë mësim, që ta kene dhe për e tjetër. Në qovë se unë ju dëgjova, me respektin më të madhë... Ju më ndërpresë, me latë mbaroja. Një minutë. Pra ndaj, më dëgjoni mua. Jo, më ta bëjmë dhe debat, nuk ka problem. Debati, kur të mbaroj unë, flisë një ju. Pra... Në base emisionin dhe drejton... Me radhë, mund të bëjmë debat, nuk ka problem. Nuk e bëj për ju, në ka martë për adha që dëgjojnë, nuk vi për ju këtu. Pra... E di pa tjetër. Atere, Akademia Shkencave, po të shikoni ligjin, i ka gjitha këto që thonë. Ka studiues? Ato që mungojnë, nuk ndanë çmime Akademia Shkencave. Është një nga detyrat e Akademia Shkencave, si që ndanë çmime edhe Akademia Studime Elbenologjike. Edhe këta ndanë çmime. Por, Akademia Shkencave ka të drejtën të ndërtoj njësi kërkimi ose të përkoshme, për kërkim shkencor, ose të përhershme, për nga fatë gjatë, për këto me të parat i bënë me miratim të asambles, të dyta, si shka, ka një njësi për nanoteknologjin, ka një njësi tjetër për byllisin, ku jam unë drejtori njësis, po kam kolekt e tjerë, dhe ka një njësi për inteligencën artificiale. Nuk ka në punës atje, mos kërkoni në punës. Mënyra se si punojnë në akademitë, nuk është që të grumullojnë njerës në akademi. Punon me programe, me perspektiva, dhe e që bënë Akademia Shkencës, e ka dhe në ligji, bënë perspektiva të shkencës në gjithë drejtimi. Dhe pra ndaj, është një, themi, një bord që më lidhet për fajsusit më të mirë shkencës shqiptare. Jo vetëm të albanologjisë, dhe në albanologji, në asamblene e Akademia Shkencëve, keni disa profesorë nderuar, ashtu si që bënë edhe projekte, kur merë financime nga qeveria, si që bënë edhe Akademia e Studime Elbenologjike, nuk i ka gjithë projektet me njerëzit e vetë. I ka dhe me të huaj, apo gjysë ma e projekte, më të gjoni dhe në fund, i ka dhe me të huaj, ka studius të huaj që i punojnë me programet e Akademisë së Studimeve Elbenologjike. Edhe unë po ju them që tre projektet e mëdha, janë projekte shkencore, nuk janë botime, janë kërkim shkencore. Historia e shqiptarve nuk është kompilim. Janë punojnë 30 studius nga cilët një pjesë janë kolegët dhe përfshirë dhe rektorit. Është pjesë dhe ka jashtë orarit punës, nuk e kanë plan e punës. Pra, mënyra se punon shkenca nuk është si që ka qenë për para. Ajde të rrimë zyrat, më ledhëm zyrat, duke minora 8:30 dhe dike minora 5. Pra, punohet në këtë mënyrë, si pasi si që ka ligji ka parashikuar një akademi operative, jo një ekonomi, një akademi honorifike, nuk është honorifike, pra e mos të thjeshtoni gjërë, dhe dyta, këto fonde që patë, këto njërës janë atje, ku janë kryuar? Sa vjetë kanë që kanë hikur nga Akademi e Shkencët? 2008-ën, thatë ju. Po, 2008-ën. Dhe ka 14 vjetë dhe sot ministria i kanë hequr për t'i bërë arsimtar, nuk janë bërë arsimtar, kanë betur studius dhe vëndi studiusve, nuk është Ministrinë Arsimit ku janë sot. Êshtë në Akademinë e Shkencëve. Shkencëve, pra po shkojnë aty nga kanë dalë. Po shkojnë atje, pas i kanë bregdur në atë udhtimin, kiton e bregdur në shkretirë, po këthejnë ke shpia tyre. Ja ta përfundojë Fatmira, po? Pra, unë sashtë që për tre projektet madhore do punojnë si shkencëtor të Akademisë së Studimeve Elbenologjike, dhe në këtë pikë, zotit Ceka nuk më kundërshtoj, po foli diçka për projektet e tjera të Akademisë. Unë sa është që Akademia do i marrë studiusit Akademisë që mbyllet, dhe në këtë pikë më duke se jemi në të njëtën linjë. Cilë, ku ishte, do i bëshkohet? Merë institutet nuk merë punojësit. Se nuk do i marrë punojësit, që ndonjë e punojësit? Ore, institutet me gjithë punojës më zonjë, dhe thot në mënyrën autonome, njësi autonome, nuk merë në asë me urdër, asë për t'i thjeshtuar si shtohet lartë e poshtë. VKM-ja është një urdhër, zoti Ceka, sepse as ata të Akademisë Studimeve Elbenologjike nuk janë dakord. Nga e merë financimin Akademia Shkencëve, Akademia Studimeve Elbenologjike. Nga Ministri Arsimit. Jo. Qytuet kuptohet që nuk e dini. E merë nga parlamenti dhe jep llogari në parlament. Vetëm auditimin bënë Ministria. Auditim që nuk është firmosur nga një pjesë atyre që kanë qenë pjesë. Tani unë, qërpo, dhe mund qartoni, e kuptoni që jeni jashtë fare, apo jo? Shkrive ka janë jashtë me faktin që punojnë si të Akademisë Studime Elbenologjike do punojnë për tri projektet madhore. A do punojnë ata? Nuk punojnë vetëm ata, dhe punojnë jashtë orarit.
Kuptona, për jashtë orarit dhe unë jam jashtë orarit, nuk e dia do më paguni kur dal, por jam jashtë orarit. Si do punojnë tani pas bashkimit? Dhe nuk po punojnë akademit tani, doni që të kthejmë, të banalizojmë çështjen. Hajde të banalizojmë. Ta dëgjoj dhe zotin Tare, për ky transferim është konsideruar politik nga akademikët e Athës. Pse tani dhe pse edhe pas faktit që ata e kundërshtojnë dhe nuk janë thirrur, thonë, për të dëgjuar. Pra unë do të doja që të kishim dikë